Ndalemi kështu më gjerësisht me zhvillimet kryesore, do të kalojmë njëherë në qytetin e Fierit, atje ku është shënuar një ngjarje pazakont, le të themi kështu, një aksident apo bëhet fjalë për shkatërimin e parmakëve të hekurt në urën e Mbrostarit, një ngjarje e cila shënuar rreth orës 4 të mëngjesit të kësaj të diele, ndërsa mbetet e paqartë në fakt nëse makina që është përplasur me parmakët ka përfunduar në ujë apo është larguar më pas këtij aksidenti. Ne do të kalojmë njëherë me kolegun Krista Qëthano për ta informuar për më shumë mbi atë se çfarë ka ndodhur pikërisht dhe çfarë është duke ndodhur në këtë moment, ndërsa është kërkuar edhe mbërritja e pulumbarëve të Reneas. Përshëndetje Krista. Përshëndetje. Ndodhesh në vend ngjarje, çfarë është duke ndodhur në këtë moment? Ashtu siç e theks. Po, ashtu që tekstuat edhe juve, ngjarja ka ndodhur në aksin në rrugën nacionale, Fier Lushnje, në vendin e quajtur Mbrostar. Pra, mësohet se rreth orës 4 të mëngjesit është njoftuar policia se në këtë urë, parmakët kryesor të kësaj ure janë të rrëzuara në lumin Seman, i cili këto parmakë ndoshta mendohet se këto parmakë ka qenë një makinë e cila ka kaluar në orët e para të mëngjesit ditës sotme dhe shpejtësia, pakujdesia e detyrues të mjetit dyshohet se ka rrëzuar parmakët në lum ose vetë, po ka dyshime të tjera që ndoshta makina, mjeti që ka rrëzuar parmakët mund të kenë rënë edhe në lum. Në këtë kushte, ku shikohet që edhe parmakët nga pamjet, po, ja, po, po, të gjoj. A ka ndonjë mbetje të ndonjë automjeti pikërisht në vendin ku e shikojmë në këto momente nga këto pamjet të drejtë për drejta është shkatruar një pjesë e mirë e parmakëve të hekurt? Ka ndonjë mbetje, ndonjë gjurmë që lë të dyshohet që është një automjet që ka rënë në ujë apo jo? Atëre, më njëherë, mbasi është lënë njoftuar policia, shohim që këtu është policia, është edhe mjetiza fiks, dhe dyshohet se mund të ketë rënë një makinë, ose makina ka qelluar, ka goditur parmakët, dhe më pasaj është larguar nga vendngjarjes, pra i përkasin domethënë hetimit të policisë e cila është në vendngjarje, që po kontrollon edhe rrugën, edhe në një diçka tjetër që mund të dyshoj se mund të jetë në një makinë e cila o ka rënë në lumë ose është larguar nga ngjarjes. Dyshohet se është gjetur një targë e një mjeti ku po kontrollohet targa nga policia, kujt i përket kjo targë. Deri tani nuk ka informacionin edhe një herë që i ka rënë një mjet ose mjeti është larguar. Të lutem, edhe një herë Kristaq, po, është gjetur një targë, makine. Ka mbetur aty në vend ngjarje apo? Po. Ka mbetur. A është gjatë kontrollit ka policia? Po. Në këtë ngjarje, në këtë vend, dyshohet se ka gjetur një targ, po vetëm gjithmonë dyshohet sepse akoma nuk është përcaktuar këtë targ është e një mjeti që goditi parmakët e kësaj ure apo ka qenë aty prekosh. Ka qenë një targ tjetër që ka rënë gjatë rrugës, një tjetër automjeti. Lidhur zyrtarisht me këtë problem. Apo ka qenë një koincidencë, le të themi, kanë mbërritur polumbarët, janë njoftuar ndërkaq. Janë njoftuar polumbarët dhe presin të vinë për të parë, domethënë se çfarë ka ndodhur. Kristaq, kur është raportuar kjo ngjarje? Policia është dëpritur të ardhi të polumbarëve të Reneas. E drejtë. Kur është raportuar kjo si ngjarje? Ngjarja është njoftuar qysh në 4 të mëngjesit. Është njoftuar nga mjetet ose kalimtarët e rastit, është njoftuar policia, sepse në urën Mbrostar ka ndodhur kjo ngjarje. Ka rënë parmakët në lumin Seman, sepse tek kjo urë kalon lumin Seman. Po. I cili djerë në detin Adriatik në Seman. Sa është distanca nga ura në lum, thellësia e ujit, ndoshta, për ta kuptuar nëse mjeti duket apo jo? Tani, thellësia, po, thellësia mund të jetë mbi 5 metra, thellësia, sepse kemi bërë me një urë kryesore, me një urë nevralgjike, e cila kalojnë mjetet e linjave të ndryshme, të qytetit të ndryshme të Shqipërisë. Pra është një rrugë kryesore, edhe të tonazhit të rëndë. Edhe ura është me... për të rëndë, po.
Po. Pra që do të thot me këtë thellësi, nëse ka rënë një automjet, ai nuk duket realisht. Është zhytur brenda. Nuk ka shanse që mund të ketë. Pra, nuk duket pasi edhe lumi është. Po, pra. Lumi është i lëvizshëm dhe derdhet, do të thonë, në det. Kështu që mund të jetë të larguar, nëse kemi të bëjmë një rënje në një makine, një mjeti në këtë lum. Ajo mund të jetë nga rrimët e lumit, mund të larguar nga vendi i ngjarjes edhe është diku. E kupton. Ose është aty në ngjarje, nuk tani janë tonë hipoteza. Po po, hipoteza, po duke qenë se jemi në vendin e ngjarjes bëjmë edhe një analizë të asaj se çfarë shohim deri më tani. Gjithsesi Kristaqun të falenderoj për këtë raportim që patëm së pari bashku, nëse do të kemi të reja të tjera patjetër që linja është për ty. Faleminderit për momentin.